Debate duke se kanë lënë vendin batutave këtë pasdite në shtëpinë e Big Brother VIP. Vllai i madh ka vendosur të motivojë banorët me mesazhe të bukura dhe pozitive. Heidi gjithashtu surprizua teksa lexonte në monitor disa komplimenta që ka marrë nga dhuruesi i saj. Një prej tyre, Bledi nga Dubai, shkruan se e ka parë nga afër Heidin dhe teksa tashmë ajo është një nga banoret më simpatike të këtij sezoni. Ka gjetur rastin t'i thotë se e ka pëlqyer shumë dhe ka shprehur interesin që ta takojë sërish, por me fitore. Teksa lexonte këtë mesazh, Heidi ka shpërthyer në të qeshura nga reagimi Romeos, i cili gjithashtu falenderoi Bledin për komplimentin që i bëri Heidit. Mos harroni të bëni like dhe subscribe në kanalin tonë.